Io sono Ariola, sono di Scutari, nell'Albania, ho 46 anni, ho due figli, una femmina e un maschio. Lavoro come giornalista in una televisione pubblica, qui in Scutari. Adesso mio marito non vive più diciamo da 9 anni. Non è che l'ho deciso, ma mi sento completa da sola, con e anche i bambini, perché mia figlia si è sposata, mio figlio va all'università, anche lavora, forse lui va in emigrazione, per me è tutto bene. Sono una donna forte, una donna che ha sopportato di tutto. La famiglia ce l'avevo fin dall'inizio, ai 20 anni, che l'ho creato da sola con mio marito, sicuramente, però sono stata consapevole cosa sto facendo, anche se ero troppo giovane. Quando ho avuto la prima figlia, il primo bambino, la figlia, non era legale l'aborto, in realtà dai medici ci aiutavano se voleva fare un aborto, ma no, non ho deciso di fare un aborto, non era neanche nei miei pensieri di abortire. Era un sogno per me, non capivo nulla, però capivo che eh, vado, stavo diventando mamma. Era questa l'idea meravigliosa di avere un figlio. Il mio bisogno di avere molto amore, di dare l'amore, di prendere l'amore, di fare o di dare vita a una creatura meravigliosa. Io mi sono pentita dopo di avere problemi con la mia salute del secondo figlio. Non ho saputo di cosa portava dietro il mio secondo figlio e di questo mi sono pentito. Evviva, il mio figlio è meraviglioso, però è un grande prezzo, la mia vita. Io credo che noi donne dobbiamo vivere con la verità, perché non è un peso. La verità non è un peso, il pentimento non è un peso. E di scegliere noi stessi non è un peso, è un diritto. Siamo creature da sole. Kultura shqiptare realisht është që të martohesh, duhesh më banan, duhesh me kriju familjen tënde, mundësisht se s'ban ende vazhdon kjo kulturë, po t'jetë fëmia i parë mashkull është që ti realizu, e ki çu përpara traditën që ki pasu edhe mbi emrin, sepse duhet me pasu rajt, duhet edhe mendojnë se rajt shkojnë vetëm përmes djemve, edhe jo përmes vajzave, gjatë që nuk qëndron absolutisht. A ka zona kundër? Ka zona kundër, pa diskutim, sepse ne që mendojmë, ose ka një pjesë shumë të mirë që mendojnë, dikush thotë që mos i kisha bë 2-3 fëmijë, dikush thotë pse i bana fëmijët për i vështirësive të jetës edhe shumë çka tjetër. Edhe ajo pjesa kur fillon paragjykohet, kur fillon me mendu kështu paragjykohet, kjo paragjykohet qoftë edhe për njerëzve të artit, pa diskutim për njerëzve të artit, sepse lidhena shumë mas embrionit nën, edhe fjala nën është shumë e thellë për kulturën shqiptare, edhe jo vetëm realisht, por të e harru se na nisim prej fjalës gru, edhe nisena prej fjalës vajzë, që lind vajzë, edhe duhet me nda këtë pjesën, vajza, gruja, mandej nana në qoftë se ki dëshirë më bë. Këtë nuk arrim fort me nda, këtë lajmë na, e do na se s'ban. Qysh të vajza e shofim nan, nuk e shofim vajzë, gjatë që nuk e kam pa kur me të me bi, kam kënë shumë ndoshta një nër nanat ma të emancipume me mendime që nuk kam kënë kur pra për mu feju e re, edhe pse ajo e gjeti bashkëshortin e jetës, as për mu martu e re, edhe pse e banë zgjadhjen vetë për me ba. Edhe pse nuk ndikova unë në ambienti jashtëm, njerëzit rreth ndikojnë jashtëzakonisht shumë, por kjo është një gjatë që duhet me vazhdu na për me ndryshu, don shumë pon për me ndryshu, don me kalu me nëj dekada për me ndryshu, një termi tillë, prej të vajza
me met vajz ose me mbet gru, edhe me lan aty, me stopu, edhe me zgjall vet gruaja nëse don mu bë anë ose ja. Për sa i përket trashëgiminisë, në Shqipëri ekziston, ka ndryshu kohët edhe në Shqipëri, nuk është ajo gjaja që ka kanë prej kulturës hershme, që e kena të trashëgume idenë që djali duhet me trashëgu çdo gjë që kanë prind. Edhe realisht ka ende zona ku prap djali trashëgon atë që kanë prind. Ka ende zona që vajzën nuk e marrin parasysh, vajzën e martojnë, i japin një paj, i japin një pasuni të vogël, ndoshta monetare ose i bizhu të shtrejta, edhe mendojnë se aty e kanë mbyll gjithçka. Ndërsa sot të paktën qytetin e Shkodrës edhe kanë ndryshu gjanat, sepse gjithçka është, mendoj që ligjet janë më të qarta, mendoj që njerëzit janë më të lexuar, sidomos ato njerëzit që janë më të emancipuar kuptojnë që ma nuk janë si kanë. Ndërsa unë si person, qysh në momentin që unë jam të i gjallë, domethënë vetë, them fjalën gjallë, i ka marrë përsipër qysh tash që unë me nda gjanat midis të treve, edhe jina me një proporcion të përbasht, qoftë tek shtëpia ku ne jetojmë, momentalisht jetojnë unë me djalin, jo me vajzën, por edhe në përënsi çka do që kina tjetër, në përënsi i kam marrë me nda në mënyrë të barabartë, duke e kuptu që ata janë po aq të barabartë me mu, ose edhe njenin me tjetrin. Për mu nuk ka rëndësi kush është mashkull apo kush është femër. Për mu ata janë të dy fëmijët e mi, të dy i kam linë unë, edhe ata m'llami njësoj. Prandaj ata meritojnë çdo gjë njësoj. Ariola. Ciao Ana. Abbiamo noi un termine che può descrivere le donne di luna di gas, donne che non fanno figli perché è una scelta di loro. Allora, per le donne che non fanno figli, che non possono fare figli, noi diciamo la parola sterp, ma non è la stessa per le donne che non vogliono fare figli. Non credo che abbiamo una parola per le donne che non vogliono fare figli, perché non è nella nostra cultura non avere il desiderio di fare un figlio. Noi dobbiamo assolutamente fare un figlio. Perché anch'io non ho mai sentito, ho incontrato una donna che è sposata, ma non però decide di non fare figli, cioè, mai sentito. Siamo divisi in queste, le donne che non possono fare figli, sterpe, e le donne che fanno figli. Ma non o con le donne che non si sposano. O le donne che non si sappiamo sposano. la ragione.